prodhimet e huaja gjermane tash këtë rast, e kemi germandorën, dyrë për garazha, në Prishtin të kodratime dhe të stacioni i autobusve germandore 100% dyrë gjermane për makinët e juaja. E patëm një pjesë të partë të misionet shumë e mosenuse me qunin, i cili në banin me lëtë gjithve, e patëm dhe shasën i cili premtoj një punë të madhe për qunin, e vazhdojmë në këtë natë ende me humanitet. E kemi këtu të ndëruarin Halil Kastrati, i cili po ndihmon në këtë vendin tonë, për me ditë saksisht kush është Halili, çka bën, ku i merr ato parë me ndihmën njerëzve, e kemi tiftuar sonte për me na i spjegu shumë çështje së bashku unë dhe ai për publikun tonë. Hajde, i ndërum. Halil, mirë mbrëmje dhe mirë se erdhe. Si je? Karriga juaj, me çka më çrbi, a don energji, a don relax? Se di që e lodh energjia të vyn, po edhe relaxit qetson. Energji kem mjaft, kështu që relaxon. Që energji mjaft. Çfarë, për shembull, drez apo moll? Çfarë dush? Ja, tu kemi zgjedh. Drez. Drez, drez. Halil, si je? Mirë, faleminderit. Nuk e di a ke mujt me përcjell derisa ke ardhur këtu, kemi pas pjesën e parë mysafir çun Lajçin, i cili na ka emocionuar jashtëzakonisht shumë. Nëse ke mujt me pa në pjesë, besoj që edhe ty të ka emocionuar. Me të vërtetë, unë erdha pak më herët edhe ndjeka një pjesë bisedës me aktorin e mirënjohur Çun Lajçi edhe u emocionuam jashtëzakonisht shumë. Ju si shoqat, për shembull, a keni ndaj fjalë për Çunin, kështu, ndaj fjalë e din ti, qysh të kemi së më të parë? Me sa dëgjova unë, pronari i relaxit, po? Golden Eagle, zotë Shaqiri Murë përsi për renovimin e apartamentit të aktorit tonë, jetimat të Balkanit me dëshirën më të madhe do marrin kompletimin, mobilimin e banesës, krejt komplet. Do të fitje, do me tonë shasë renovimin, ju keni me bo mobilimin e banesës? Na do të bojmë mobilimin e banesës, plus aktorit tonë do i lidhëm një loj pensioni për 150 euro sa të zhjallë. Bravo! Pra, shoqata humanitare jetimet e Balkanit e lidhin një lloj pensioni për çunin 150 deri sa ta ket frymën. Inshallah ka 100 vjet tjera. Inshallah ka 100 vjet. Kush është Halil Kastrati tash më tregu neve kështu? Ku ka jetuar më herët? Pse me humanitet? Pse si bëm ministër për shembull ose biznesmen ose po pse me humanitet? Pse bash në këtë pikë jenal. Jam nga qyteti Prizrenit edhe jetoj i lindur dhe i rritur në Prizren, jetoj në Prizren. Një pjesë e biografisë sime është në Mërgat, por para se me shku në Mërgat, kam punu me shoqata humanitare në Shqipëri dhe gjithashtu në shtetin e Italisë, si që kam thonë shumë vende, aty më ka lindë ideja për ta marë përsi për një punë humanitare, për ta hapër një kuzhinë humanitare këtu në Kosovë, sepse jam u shqy vetë një ndër ato kuzhinët humanitare në shtetin e Italisë. Kështu që duke falendru gjithmonë Zotin edhe njerëz të vullnetit mirë, kena kuzhinën humanitare në qytetin e Prizrenit, e cila ka mbush 6 vite, ku çdo ditë u shehen mbi 300 persona çdo ditë. Aty kush don me shku me ushqy u shqyrë? Aty u shehen nevojtarët, pra aplikojnë, verifikohen edhe ju i për statusi për më marrë. Aplikojnë për me ushqy vazhdimisht apo për një ditë? Jo, vazhdimisht. Ka... Dhe më thonë, aplikon personi fizik, ju e të përmëndoj e verifikoni, verifikojnë, marrëm edhe një mendim prej kuvendit komunal zyre sociale, edhe nëse është krejt në regull, atëherë e regjistrojmë të neve dhe ka familje që u shehen që 6 vite. Aty, bravo. Mirë, sa antare keni ju në shoqatë? Që drejtoni ju? A keni antarësim në shoqatë? Ka. A keni antarë, shoqatës të regullë? Staff, po me ndonë. Staff, antarë. Shoqata jetimet e Balkanit ka 11 persona staff, kurse antarë cilët në mirë mbajnë ka shumë, që janë me pagë mujore, e ka ndani shumë për vetën dhe familjen e ti dhe thëtë unë du të drejtoj për stafin e shëqatës, ju të hesni për para me punë, përveç donatorve që i kemi... A jeni registrum si biznes në rubrikën e Kosovës? Jem të registrum si OJQ. Si OJQ, jo si biznes. Jo si biznes. Mirë,
A keni pas në kontrol për shtetit? Kemi pas kontrol për shtetit. Dhe keni dalë mirë? Edhe kena dalë mirë. Shumë bukur. A merë rogë të në shoqat? Po, marëm rogë shoqat. Që paguin njerëzit? Po, që paguin. E keni një bugjet të saktum për pagat e atyne që... Po, që duhet me pasë, është normale që duhet me pasë? Është krejtë normale. Na, unë në fillim, kërë kam hapë shëqatën, kam kërku nga dëshamirët, shëqnija jem, kam thonë, mu më duhet një tëtë shume, edhe më leni hapsirë një kodë vogël, shifni se aja vlenë ajo me bo një punë. Edhe kam kërku për 6 mujorëshin e parë. Normalisht, gjdo fillim ka qenë i vështirë. Edhe na e kemi pas ato vështirësit e tona, por duke lulzua aktiviteti, duke pas gjithmonë si qëllim kryesor tonin me lanë me folë puna, dhe jo ne, ka bo që antarësia është dy fishu, që e shumë që kam kërku në për me konë, edhe suksesi, mendoj që ata që na shojnë edhe ata që na përcjellin aktivitetin tonë e dinë edhe punë. Shiko, ne kemi përcjell disa pjesë të punës juaj dhe kemi pas kërkesa shumë nga shikuesi ynë që të kemi sonte mysafir. Për ata do të kemi ftu. Faleminderit që ke ardhur. Faleminderit për ftesën. Po më intereson kështu, a ka shumë shoqata në Kosovë humanitare? Dhe a ka ndonjë që thet është humanitare dhe në fakt nuk është humanitare? Shpëtim, mua më takon me folë për shoqatën cilën e drejtoj unë. Ka shoqata tjera humanitare dhe gjithmonë falënderit që janë. Çdo mirësi edhe çdo punë humanitare që ata kanë bënë, inshallah Zoti shpërblen, po unë ndalëm gjithmonë për atë që do t'jap një herë llogari te Zoti, pastaj te ata cilët na mirëmbajnë neve. Mendoj që du të fokusohëm më shumë të shoqatën cilën e drejta june. Mirë, a ju ndimon të veç shqiptarëve që jenë muslimane, apo shqiptarëve që jenë katolikë? Kini rast që kënë ndimon e familje katolike që ka posë në ujë? Na, kena ndimon edhe sërbë. Edhe sërbë? Jo vetëm shqiptarë, muslimanë, katolikë. Dhe na kemi në kuzhinën humanitarë edhe besimit katolikë, që marrin ushimin, edhe kemi ndimon familje katolike edhe... Fukarallëku, varfëria, i ka dyrë të hapur për shdokën. Pra, nuk kufizojmë. Nuk kufizoni. A keni pas pëngesën aktivitet? A ka do në dikush me thonë që pritë se dojnë amë ju pa, mos për kështë përdojnë, pritë se në keni morë punën neve, ose keni pas në e loj barjere, dhe tash? Se fështirë me bëmë mirë, dhe në këtë, o shpak fështirë me bëmë mirë në këtë vendë, se dikujnë a i pëngonë është ta? Kemi pas disa sprova, para se na me ardhë në këtë ditë ku jemi sëtë, që unë i falendroj jashtë zakonisht një herë stafin tim, sepse unë e vetë asë gjësë kisha mujtë me arritë me bo pa qenë ata. Kanë të regu një seriositet jashtë zakonisht madhë në punën e tyne, edhe jemi sëtë ku jemi. Kemi pas disa sprova nga donatorët. Shembl, shpejtimi i ka prun një shumë të parëve të neve dhe ka thonë në dimoni dikon. Pastaj e ka për cjela onën tjetër, që e ndim, a ka shku në venin e duhur. Unë kam pas rast mas 2 vjetë me taku një njeri biznismen këtu të Kosovës, që më navishin ndima gjithmonë anonim, po personi që i bike njefshim njeve. Po në realitet, aj që a kishtë edhon këti me i siel, nuk e dishim, kush është. A ka kësi rast anonime që? Ka. E pasaj, thëtë Halilunët kam për cjell vazhdimisht, kam dimu mas njerëzve tjerë, sëtë jam i bindur që javlen me përkrahje timat të Balkanit. Êshtë një metode punës tonë që gjdo gjo e bëjmë publike. A keni dhe evidenca? Kemi evidenca, kena kontabilist, i jepim raport shtetit. Për shdo aktivitet që bëjmë? Për shdo aktivitet. Njëherë i jepim raport vetëvetës tonë, donatorit, edhe shtetit. Normalisht, nëse e përcjell punën e jetimave Ballkanit, për çdo send dalin listat, emrat e donatorëve. A e raportoni donatorëve për punën që u kry, për shembull? Unë jam donatori në këtë rast, i jap 5 euro për shembull. S'ka nevojë me raportu, sepse ti automatikisht e sheh se ku ka shku. A i tregoni për shembull familjeve që nga X personi ose kompania, domethënë e keni çdo gjë me raport? Çdo gjë me raport. Vetëm nëse ka prej aty në donatorëve, që unë i falenderoj jashtëzakonisht shumë,
Thot Halil, filan familje kemi pa që keni publiku, kam qef t'ja blej banesën, po unë me kon anonim. Po ju prapë se prapë keni evidencë prapë, që në rrasë dikush pavonë. Nuk diskutohet ajo, të na shkruhet që shpejtimi... Sa shtëpi detash ose veprat mire e keni bo, pe që keni themelu shëqatën? Jetimet e Balkanit shpejtim ka 4 aktivitete bazë. Është kuzhina humanitare. Ne. Është pagë mujore për jetim. Për fëmi banjak jetim. Do më thonë jep një paga mujore. Po, 30 euro për një jetim. Janë dykun afër 80 fëmi që marrin... Nga 30 euro. Nga 30 euro. Është pako ushqimore, pako ushqimore për familje nevojtare, e shumë asaj është 55 euro për një familje, që ne gjdo ditë jemi në gjithat rojet shqiptare. Pra, sot jemi Prishtinë, nesër në Lipjan, mas nesër në Podujevë, kështu me radhën krejtë Kosovën, po edhe jashtë kufive të Kosovës, pra në Maqedoni, në Malzi, në Shqipëri, ku ka shqiptarë. Dere qëfar vlerët të madhe keni bo aktivitet humanitarë? Për shabot, X, kompania e ka vlerë një shtëpi, o për një banesë, dere në kazë vlerë? 25.000 euro. Dere 25.000 euro. A keni mujtë me sigurisht të keni evidencat, dhe i sa ka shku vlera humanitarën këtë vend në përmes juve, si shëqatë? Ka kalu, afrohet afer 2 milion. Afer 2 milion? Dhe më thonë, detash si shëqatë, prej që i një themelu, e ka kalu shifrën 2 milion euro që kanë dhonë njerëzit donacion, dhe ju i keni shpenda donacion. A dhe këtu është diçka e veçantë, gjithë ata që kanë dhonë janë shqiptarë. Gjithë që kanë dhonë janë shqiptarë. Dhe më thonë, ju në keni donacionet huja për shamull, prej Amerikës, prej Arabis, Sudanit, Libis, Francës, Gjermanis, apo visë shqiptarë? Donacionet të jetimat e Balkanit janë krejtë shqiptarë. Përveç këfori Gjermani. Përveç këfori Gjermani. Këfori Gjermani ka nejtë gati shumë në kuzhinën tonë humanitare. A pranë ndimat huja, apo nuk ka pas raste ku ka bodi kush kërkes për me ndimu? Jo, nuk pranojnë. Dhe më thonë, ju nuk pranoni asë një ndim të huj përveç shqiptare. Përveç shqiptare. Edhe këfore gjëman. Edhe këfore. Për këfore të nashë, se do të me ushqyve të imë prezren, se ju një të lidhë me këfore gjëman në prezren. Unë e falendroj shumë, në emër këjtë jetima Balkanit, në emër gjithë atyre nevojtarve që kanë përfitu ushqim nga kuzhina jo në këfore në gjëman e falendroj, që me të vërtet ndoshta është edhe njëra ndër arsyet e rritjes sonë edhe seriozitetit punës tonë edhe këfore gjëman. Këfore gjëman një rol të madhe ka lujtë në kuzhinin juj në Prizren. Shumë herë ka marë pjesë në aksione me neve. Bashkë me ne, ka ndalë, kemi ndimu familje në vojtare në këjtë Kosovën. Për qeverisa këne pasë në donacion? Prej qeverisa... Ose komunës Prizrenit? Po, komuna Prizrenit tani, para 3 muje, ka marë përsi për shpenzimet e shujtave të kuzhinës në Prizren për 8 muaj. Komuna Prizrenit, mirë. Komuna Prizren. Po këtyne që dojnë fonde për shamull USAID-it, ose ku ta dion e këtyne është ujve që i kemi. A tham nuk pranojnë fonde të ujve. Aspe këtyne? Nuk pranojnë fonde të shqiptarë. A jenë shqiptarë të popullë humanë? Shumë. Shumë? Shumë. Dhe që farë vlerë e ka dhoni person për shamull? 25.000. I ka dhoni person? Një person. Dhe në 25.000. Dhe në 25.000. Bravo i qo. Duar të rëkitje. A ka raste kur thoni që nuk kemë nevojnë më në dhonë? Ka, ka raste. Ju, a merë një vetën pare, a prarë një vetën pare, se shëgjët apo gjona tjera? Gjdo ndimë është e mirë së ardhërë. Vinë veshëmbathje, vinë ilaqe, vinë artikuj ushqimor, gjdo sen që është për humanitet, është e mirë së ardhërë. Dhe më thonë, ti e le për ndimin dhe jërë dhe më morë me këtë aktivitet. A tjetë ka rëndër me anë për këtë aktivitet? A tje? Në Zvicër? Në Zvicër. E në shohë Zvicër e marën Kosovë. A i kira pjesh marënë? Jo. Kur ki më nëllë me këtë punë për shambull? Me dëshirën ti me fundi i Halilit si Halil, jo i jetima vë Balkanit, është kur Zotë e shkru me lonë këtë botë. është një ndjenjë njerë zakonisht e madhe dhe nuk përshkryuhet. Na gjdo ditë balafaqohemi me loj nxarje, historie, emocione. Ti për pak minuta që në laj që na emocionoj gjithve këtu, na kemi për ditë shmëri. Lil, a ka shumë nevojnë këtë vend me bo mirë? Për fatë keqë,
shpëtim çdo diçka po vjen më rond se ajo që po shkon. Nëse do të jesh 24 orë me neve vetëm me i pa kërkesat që i kem na, me të vërtetë është për ta keq. Nuk mundet me përballu këtë ato çka vjen si kërkesa. Jo. A revoltohen njerëz kus mundesh me ndihmë për shkakun? Jo, ka raste të ralla thotë që unë kam ju kam shkruar që një javë jam shumë keq, po ne e kemi një listë që është i përmbajtur asaj edhe mbas të rendit, kush e ka rendin, që atje shkojmë edhe e vizitojmë. Me pak ushqimore, mujmë me qunë ndima për qasit në qast. Pra, së dhe bënë kërkesën, jam shumë keq me të vërtet, të afrojmë pakon me ndima ushqimore. Në rastin e strehimit, atëherë vetëm e rendin. Cili rast ka që me rendin që ti ditasht e ki përjetu? Ka shumë raste. A ke pas në rast që ke tentu me ndihmu, s'ke pas mundësi me ndihmu? Ka. Që është ndjenja kësë mund është me ndihmu në dikujna? Që të dorë në zemë, kur ti ki nevoja dhe së në bëndër më në këkësh. Ka i herë dhe... Edhe kur bjen shtrat me ra, rrishtu ju këthuj herë një krah, herë krahin tjetër të i mendu me i bëzë gjithi. Sa kilometra e bandit? Se di shumë. A fërsisht? Shumë një gjamë mujë me ditë se për 2 vjetë makina që uthojmë na me makinën tonë ka bonë binë 160.000 km. E ku në makina? A është e lujërë personale a shëqatës? E keni ble? Ka ardhë dhuratë, donacion. Dhuratë? Prej shqiptarëve, prapë? Prej shqiptarëve. Së është e vetë mja. A ka pas të ndinës ku u doshtë në herë mu prish kje shëqatë përsham me pare ju të mira? Ku ka thonë dikush për edhe të pare donacion, po? Jo. Nuk ka pas rast? Jo, edhe na nuk miremi shumë se ku i ka marrë shpejtimi pare që i ka prunë të na. Profesor e shpejtimi ka prunë për që atë familje janë organe tjera. Të organizat avë tjera për shamull, ose edhe pse t'i smerë për... Jo, këna pas shumë kërkesa për bashkëpunim, kemi thonë du më t'jem vetë. E dim, japën përgjësi për punën të. A të thetë në kush nëherë i e mashtuz për shamull? Ska ndodhë hala. Aty në që s'mun është me ndihmu, për shama thëtë ti s'ko ke buri mirë, ko ke mashtruz. Me gjese, une nuk mirë me faqën e shëqatës. Ta shkuën e fundit as me profilin tem personal, se ka jashtë zakonisht kërkesa. Janë 3-4 veta që mirën si me faqën time personale, si me faqën e shëqatës. Po, ju. Ndoshta dikush mundët me thonë, e kam bo një kërkesë, që një mujë, halas ke një ardhë, bëhet fjallë gjithmonë për strehim, por është principi jo nuk miremi me komente. Zakonisht nuk ka komente të këqia. E kemi për tjelë, keni shumë lavdata edhe keni respekt për punën që po e bani. Po të më të vetë prapë edhe njëherë kështu, po prej këtyne vendorëve, a ke pas njëherë pëngesa për shumën? Për tonëve, për komunës, qeverisë, institucionet tjera në këtë vend, që më thonë nalëni ose ku e keni burimin e kësoj punë ose... Sepse për të më thonë që në këtë vend ka në organizatë që ndoshtë të është mashtruse. E më ndekë kur është një x mashtruse, dyshimet mund t'jen të këtjerat. Shpëtim thashë edhe më herët, na mundohemi me lanë me folë puna. Kur t'fletë vej pra është këjtë tjetër sënë. Edhe mundohemi sa më pak me lanë edhe tjertë për me dyshu. Pra, gjdo sene bëjmë publike. Publike? Gjdo sene bëjmë publike. Është ble një banes... Edhe kërë i mjarit të donacionet? është ble një banes, edhe dalin listat. Ka kushtu 20.000 euro shembl. Edhe kush jenë ata që kanë përmbush këtë shumë, emër mbi emër, vend banimi shumë. Nëse do në anonim, shkronin e parë të emërit edhe shkronin e parë mbi emërit. Inicialet. Edhe... Desa banesa keni bledit ashtë? Ose shpija kënë ndërë? Shpija banesa afërsisht në shkur të bohën 2 vite që këna njësë me aktivitetet e shpijave edhe banesave, afrohet 60 vjetë. 60 shpija banesave. Doa drukitje! Unë edhe du më të falenderu për punën që po e banë edhe për të admiroj për punën që po e banë se fështirë më morë me gajlet të tjireve, shumë e fështirë. O shumë e ranë kërë nuk mund është me i plëcu
gjitha kërkesat, po sonde të kemi ftu për një arsye. Edhe me në të regu si aktivitet, po të tjeret me morë model, se kur dolë me bo mirë, ka mundësin këtë vend me bo mirë. Më tonë, këto janë edhe arsye tona, edhe qëlimi jonë, edhe obligimi jonë që njerëzit që kërkohen do t'jenë këto, vazhdimisht, dhe modelit e mira do t'i përcjetën të ju, se ka, hala ka njerëz, nuk je vishë tim këtë vend, po do të më aktivizu. Ka njerëz. A po thonë që është, që ka i thunë njerëzve që po të shohë këtë momente? Atyne që të kanë dimu që me i pru 2 milion për 2 vjetë o shumë. Më thonë është këtë gjakë punë në madhe. Më thonë qeveria venës mund të ndonë, dhëtë me pasë një fond veçanë për i femenës, e do të 5 vjetë dhe të thatë vinë të nevojtari. Që ka i thunë njerëzve? Atyne që kanë dimu, dhe që të kanë dimu maherën. Jo, unë do të kisha thonë, gjitha ta cilët në kanë prungë këtë ditë në realitet, në e bartëm vetëm një amanet t'yne. Edhe aja amanet pëshën shumë rëndë të na. A shumë kollaj kur tjetëri e je, të zotë ja e mërë shpërblimin. Pas ta ajo kalon në qafton. Gjithmonë jemi të vedishëm që jemi njerëz, nuk jemi engjoj. Ndoshta edhe mund të gabojmë, por mundohemi maksimum me konë real edhe të sinqerë. E vetëmja fjallë shka ju kësha thonë, Zotë i shpërblev gjithë ata cilët na mundësun, na i dhanë amanetit e tyre që na me i qu të kjetimet edhe të nevojtarët. Me të vërtet, shumica prej tyne lotojnë bashkë me neve kër shohin gëzimin e jetimit që gëzohet me banes apo me shpitëre, apo kër i hiket një halë, një dertë, një nevojtari. Gjithë ju cilët keni nëj siklet në shpit juja, në zemrat e juja, ju ngushtohet gjokësi, keni dikon të smut, lëshohet dorën, ledhatohet jetimin, ndimohet jetimin, edhe prit e shpërblimin prej Zotit. Me të vërtet, për çdo gjë Allahi të qelë dyrt. Mjafton, jemi konë human, mjafton me vazhdu që të rrugë, edhe unë shumë shpresoj që edhe na të jemi, qështu si që jemi sot, duke bo transparentës gjdo sen, edhe ti trokasim ndërë gjdo nevojtari. Halil, ndërë, Halil, mësunal, se fatë këtë sesh në këtë vend ka nevoj. Mësunal, ne kemi të përkla si televizion, edhe si emision, gjdo herë që ti të kishë nevoj me thonë dhe qëka ki dherë në qelë, për ty dhe për njerëzit që bojnë mirë në këtë vend, se fatë këtë sesh të ka shumë nevoja, kështu që njerës të rallë i bojnë qëtu punë, se unë me madhonë këtë dy janë, nuk shamu më marrë me këtë punë. Jo pëse zdu, po së mujë. Jo pëse zdi, po s'ka mundësi. Në anë fështirë me menagju parë në dikujna dhe më marrë me gjitha të qindë dhe kërkesa që keni. Sepse dhe neve nga shkujnë shumë njerës dhe nga mandim më ndomi me adresu. Kështu që punë në marë, shëndet, mosonal, tjore, për 2 vjetë i kipot 2 milion donacion për i këti populli, kena më të thirë vitë në ashën prapë, të me thojë kom 5. Sepse po thu që ka shqiptarë që dojë me bëmijë në këtë vend. Ka shumë. Unë e lusë Zotin që situata sociale të populli unë përmirësot. Kemi kërkesa sa më pak. Pra, kjo do me thonë që stabilizohet... Më falë, a hojë gjendja alarmante këtë vend, të tjeshe? Ashtë alarmante. A vujnë njerës për këtë sen elementare? Vujnë. Edhe për elementare? Edhe për elementare. Ka shumë rastë për thuë që njerëzit... Shpëtim, nuk e ki idejnë, unë të kisha sugjeru të marrësh pjesë njëherë në aksionin. Do të vinë një aksion. Kur të keni më thërni publikisht... Pasha Zotin, ndoshta nuk do të haron deri në vdekje. Kemi disa raste që janë shumë prekshme. Përveç varfëris janë edhe të smurë, me dhonë gjona ushqimore s'din me i gatu, me dhonë pare nuk din me menagju, edhe jenë halë. Qështë të zgjidhni me ta problemin? Qëta që i kemi për rreth, mundohemi t'ja qojmë ushqimin e gatshëm. Qëka me i bo ati që është larë. Kjo është edhe një thirrje për institucionet e tona që...
A keni përdo në herë me bashkëpunim institucionet, mi ja u dërgu ju këto dhona që keni ju, së ndërsta ta si kanë gjitha? Kemi një bashkëpunim jashtë zakonisht mirë. Edhe me nivel vendit, apo vetëm me nivelin qendror? Po mënej me nivelin komunal, me Prizrenin? Edhe me qendrën, edhe me gjitha komunët. Na një herë në vite kemi regull, në krejt komunat e Kosovës, shkojmë, ndimojmë duke i kërku listat e nevojtarve prej kuvendit komunale dhe bashkëpunim e ta ju ndimojmë me gjëra ushqimore. Lil, Mosonal, edhe një e po thamë, të rojë shumë fatë, sukses bashk me ekipin e juj, me stafin e juj dhe me ata që kontribuojnë dhe vazhdojnë me kontribu. Diçka për fund, çka kemi na thonë? Diçka për fund, nevojtarët Zoti i ndimoft. Edhe ja u lecoft tje kitë. Po të thamë tash, kam në arneve, sonë të shumë kërkesa, në adresu, në kemi e të adresu ty. E di që të nga kojmë pak, po e kezi gjithë këtë punë, nuk e bojnë tonë këtë punë. Qaja është detyra e jonë, nëse më lejonë, kësha pas shef me i falendru disa... Kun, do që ti ki nevoj, e ki një dispozicion? I pari që nuk do të haroj kur, edhe pse egzistoj një timat e Balkanit, është i ndjeri Riza Luka. Ishtë drejtori Radio Televizioni Dugaxhinit. Është ai i cili me këshillat e ti, me ndimën e ti, me aktivitetin e ti, ka bo që jetimet e Balkanit ta kenë një emër të madhë. Kemi pas një kuzhinë humanitare në qytetin e Pejës, falë ti është sëd e kësaj dite, edhe kjo e Prizrenit. Edhe falë ti, shumë biznese të vëllaja këtu në Kosovë, jenë bashkan gjitë me jetimat e Balkanit. Një shumë. E pastaj jenë Devoli Corporation, donator të regullt, ABI Center në Prizren, temelat e jetimat e Balkanit, është ETC-ja, Emona, edhe shumë firma, mos të harroj Balkan Boden në Suedi, Sinoni GmbH në Gjermani, edhe një i cili na frymëzon edhe merë shumë shpesh pjesë në aksione me neve, Ariana Gushi, Golden G. Faleminderit ata krejt që të ndihmojnë, edhe kompanit, edhe Arianin, edhe juve, edhe stafin juj, ju urojmë punë barë, sukses, e lutemi që me pas sa më pak punë ju. Lutëme se pas pun hesë një të ardhë me të afert, që t'jenë tonë mirë, po shtinë këtë vend. Shumë falënderit për ftesën.